Vjoj më tej një makinë luksoze në pronësi të biznesmenit Elis Bahushi, u dosh gjatë natës në qytetin Elbasanit, një ngjarje që dyshohet zjarbonje e qëllimshme. Personi i cili ishte pronar i automjetit nga ana tjetër rezulton mes personave të arrestuar për laboratorin e heroinës në Hast dhe lidhje me grupin e Avdyleve, ndërsa është subjekt i operacionit Forca e Ligjit. Shkojmë me Edisona Skënderin, e cila ne më shumë detaje për këtë ngjarje. Edisona, përshëndetje. Përshëndes, Klodi, mbrëmjen e shkuar rreth mesnatës, policia e Elbasanit ka marrë një njoftim se një mjet ishte përfshirë ka plakët dhe këtë fjalë për qytetar ka një makinë tip Porsche, e cila është në pronësi, si që thatë edhe i. Shënë tekstileve. Gjatë mesnatës, makina është përfshirë nga flakët në pjesën e poshtme të saj dhe ka pasur dëme serioze përsa i përket makinë. Ndërkohë që ashtu si që thate dhe ju, pronari i saj është person i njohur si për policinë e Elbasanit, por ashtu edhe për policinë e shtetit. Pasi në vitin 2018, ajo është shoqëruar në kadër të operacionit policinë